si bën reagimin e parë jashtë shtëpisë? Jam keq kuptuar. Amos Mui Zaharia ka bërë reagimin e tij të parë në rrjetet sociale pas largimit nga Big Brother. Ai ka folur për eksperiencën e tij vështirësi që ka kaluar, por dhe ka kërkuar ndjes publike për ato që i kanë keq kuptuar. Shumë prej jush që më njohin e ma din humorin më kanë keq kuptuar, të tjerët që nuk më njohin e kanë keq interpretuar, ato që më njohin e kanë kuptuar. Nëse dikush është ndier rifyer apo i prekur nga shokat e mia, sjellja ime, qëndrimet e mia në raport me komunitetin brenda shtëpisë kërkojnë ndjes. Ajo që ka rëndësi është që ne mbetemi njerëz dhe të mos humbasim qytetarinë, dhe këtu përfshi dhe veten time mbi të gjithë, shkruan Amos, teksa i uron Big Brother të mbar banorve të mbetur dhe sigurisht falenderon dhe ata që e mbështetën në këtë rrugëtim të tij.